ndërruar kryeministra, i ndërruar president. Ja që pokushëm të budem vërlo kratak. Do të përpishem që të flasë shkurtimisht. Herën e kaluar, në folëm, gjithashtu edhe shëcuam edhe gjithë gazetarë dhe njerëzit që mezi presin që gjurat më rëtë sa më shpejt jetë mundur. Ajo që farë është e rëndësishme për ne, është që bashkëpunimi ynë të bëhet sa më intensiv, por përpara se të them diçka për hapat konkrete, do doja që të shpreja ngushëllimet e mia për të gjitha familjet e personave që vdiqën në këtë tërmet të tmerrshëm që goditi Shqipërinë. Praj sa mundëm duke dërguar ekipet tona të shpëtimit ne e bëm, por gjithashtu unë besoj se gjithë njerëzit në vendin tuaj e kuptuan edhe gjithë simpatin tonë. Dua të falenderoj kryeministrin Rama për mikritjen e tij, falenderoj atë që na çoi sot në Durrës ku pam ata fëmijë të mrekullueshëm që kishin humbur shtëpitë, pam prindrit, gjyshrit e tyre. Dhe ajo çfarë mund t'ju them është që qeveria e Serbisë do të marë një vendim të hënën për të ndihmuar me një vlerë do me thënë se parash Shqipërinë, dhe besoj që do tjetë një nga 2-3 apo 4 donatorët më të mdhenjë për vendet Durrësin, Thumanën edhe zonat tjera në Shqipëri. Ajo çfarë ka rëndësi për ne është që diskutimet që kemi zhvilluar ishin në funksion të intensifikimit përpjekjeve tona dhe të të bërit marrëveshjeve tona më konkrete. Po çfarë do të nënkuptoj kjo për njerëzit në vendet tona? Dua që ta kaloj, ta ka përcej këtë kornizë filozofike. Kjo nënkupton që njësitë tona të emergjencës, të shpëtimit do të bashkëpunojnë më ngushtë në të ardhmen kur një tragjedi të mund të godasë Shqipërinë, Serbinë apo Maqedoninë e Veriut, dhe në të njëjtën kohë të gjitha forcat në vendet e tjera do të jenë në dispozicion të vendit përkatës dhe autoritetet e vendeve respektive që godite ndoshta nga tërmeti apo nga përmbytjet apo zjarret apo katastrofat e tjera do të diskutojnë më tej. Pra do të jenë dispozicion njëri tjetër. Natyrisht diskutuam edhe se si të zhvillojmë të ejtë rektinë, se si të lehtësojmë tregtinë e madrave dhe shërbimeve, gjithashtu edhe fluksin e kapitalit të shërbimeve. E më duket se kemi marrë vendime të rëndësishme. Do të nënshkruajmë natyrisht. Për mua është e njëjta në Beograd apo në Podgoricë, si të bijem dakord, por besoj se ka rëndësi të jashtëzakonshme për të gjithë rajonin, sepse kjo nënkupton që ne do të vijojmë të ndërtojmë, jo vetëm inspektimet tona veterinare, fitosanitare, do të kemi gjithashtu edhe funksionim 24 orë në 7 ditë javës pikave kujtare të doganës, gjithashtu do të lehtësojmë procedurat, do të kemi më shumë korsi në këto pika kalimi kujtare, do të kemi më shumë, si thua, shkallë apo hapësira për kamionët maunet që të mos rrinë më shumë se sa 5 apo 6 orë në pika kujtare, pra do të përpiqemi që më të lehtësojmë marrëveshjen e quajtur të operatorëve të autorizuar. Gjithashtu do të nënshkruajmë këtë marrëveshje qoftë në mënyrë dypaqshme me Shqipërinë, gjithashtu edhe në takimet e tjera me ato kompani të cilat e kanë tashmë këtë të kenë mundësi të kalojnë në mënyrë më të lehtë, pra më lehtësisht kamionët e tyre. Pra kjo do të ulë kostot operative dhe do të përmirësoj standardet e qytetarëve tanë, që njerëzit ta kuptojnë më mirë. 320.000 kamion kalojnë në Preshevo të Banovci në vit. Pra, kjo ju tregon se çfarë përfitime ka një gjë e tillë dhe natyrisht edhe ata që shqetësohen dhe që e quajmë në Schengen apo gjithçka, do të përpiqemi që të krijojmë ubedljivo veçë i značajnije privlačenje një treg të përbashkët pune që nënkupton krahasimisht një nivel më të lartë tërheqje për investuesit e huaj, që nënkupton që kur serbët maqedonët si duan të punojnë në Shqipëri, ne do të kemi të njëjtat sisteme. Pra do të jetë mundur që ata thjesht të aplikojnë dhe të marrin leje të përhershme pune në Shqipëri, dhe një gjë vlen për qytetarët shqiptarë
në Maqedoninë e Veriut apo në Serbi. Pra, është me një rëndësi kryesore për të gjitha vendet tona, duke qenë se kemi probleme domethënëse me tregun e punës. Natyrisht, këto janë probleme të cilat edhe vazhdojnë edhe në të ardhmen. Natyrisht ne duhet të përpiqemi që edhe me tregtin të ecim sa më mirë të jetë mundur dhe të jetë në përfitim të gjithkujt. Kam përshtypjen që një propozim që do të shohim dhe në takime të tjera do të jetë parafrimi i shumë rregulloreve në mënyrë që të bëjmë sa të jetë mundur një treg unik të 11 apo 12 milion qytetarëve, që është më i madh, që është më i mirë për të gjithë, për ne e gjithashtu edhe më gjerë për Bashkimin Evropian. Pra kjo është diçka e shumë e rëndësishme për ne që jemi vendet vogla me pak banor. Faleminderit shumë edhe njëherë për mikpritjen e nduarit mrekullueshme dhe shpresoj fort do të kemi lajme edhe shumë të mira për qytetarët tanë.